Që, kjo është pitje ime. Edhe për shumë çka tjetër, a ka strategji e daljes? Po nuk po, o zoti, ka... zoti Kërcice, nuk po themi se po japim informacione se ajo është edhe pyetje. Tani është edhe, jo, tani është edhe periudha e fake newsave shumë, që ka edhe shumë fake newsave dhe jemi të vetëdijshëm për këtë situatë. Por ne po citojmë zyrtar të rëndësishëm të Shteteve Bashkuara të Amerikës, ata po flasin direkt. Do të ketë konsekuenca. Tani a jemi të gatshëm ne të ballafaqohemi me këto konsekuenca? Kjo është pyetja. Unë besoj që duhet ketë konsekuenca, mirë po konsekuenca duhet jenë ndaj pale se cila nuk i zbato marveshje. Ma to i kanë ata konsekuencat i pësojnë ata, po problemi është shka nëse janë konsekuenca për Kosovë. Ma lenë mu përgjigjen, po të epi unë. Natyrisht. Unë e them që Kosova, Republika e Kosovës, është e përkushtuar ti zbatoj të gjitha marveshje, të cilat janë valide dhe të vlefshme në Republikën e Kosovës. Atëherë pse s'po dëgjohet Bashkimi Evropian Shtetit të Bashkuarat Amerikës teksa po kërkojnë tre kërkesa dikat. Ta po shpalli zgjedhjet të rishë policinë speciale nga atje leo, edhe vendosi në ndërtesa alternative. Sa i përket çështjes specifike në veri. Më lejo ta them qartë. Ne do dënim që të ketë pjesëmarrje më shumë në zgjedhje. E kemi lut personalisht që më numi ishti me aplikuar. Nuk ka ndosh tash. Deri në procesin e arshëm zgjedhor, i kemi këta kryetar, e dim që legitimiteti i tyre është i vogël, po s'kemi tjerë kryetar, këta i kemi. Dhe shtek dalja këtu është që të kërkohet proces zgjedhor. Pa, nëse dikush mendon që procesi zgjedhor është rrugdalja dhe qeveria e Kosovës është e hapur për me dëgju ato. Zëri muja, ne kam një pyetje direkte për ju. Po në kuadrë të kësaj është. Rrugdalja, të kësaj është. Para pasojave. Ai beson Departamentin Amerikan Shtetit. Unë i besoj Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Se pas ka një farë dallimi aty? Edhe Departamentit të Shtetit. Unë dëgjoj, nuk kemi kushtim. Ne nuk kemi asnjë problem as me Shtetin e Bashkuar të Amerikës. Duhet ta kuptoni që 99% e shqiptarëve të Kosovës e dojnë Shtetin e Bashkuar të Amerikës. Po ai zotria po vjen prej Shtetit apo thotë ama dorzanin. Duhet ta kuptoni edhe një gjë. Bilateralisht, çfarë do që Shteti i Bashkuar të Amerikës i kanë kërkuar Shtetit të Kosovës, jo vetëm aq, po ne jemi të gatshëm edhe çdo ditë në mendjet tona, në veprimet tona ka qenë kontributi ndaj sforcimit të kësaj aleancës si demokraci. Problemet ne i kemi me Vučićin, s'kemi probleme Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Këto me Vučićin, me Vučićin që problemi është tashiçare se nuk e kanë problem vetëm Kurti. E ka problem shumë kush. Nuk po duam, nuk po duam hi në Kosovë. Dëgjoj, ne duhet jemi të kujdesshëm. Ka qenë një lojë vitit 2018. Pikërisht këto konjunktura, se na u tha nga Zoti Kurshisa që ka qenë shumë integruar veri ju, na erdhi propozimi për ndarjen e Kosovës. Të njëjtit njerëz, të njëjtit figura mediatike, të njëjtit politikan. Thëshin Amerika, tërheqja e trupave, po ideja dëshin me shty ndarjen e Kosovës, është projekt arkaik primitiv. Apo i bie që Escobari si Grenelli? Dhe nuk e thash. Jo, un po nuk e thash. Un po të pyes, un po të pyes, o zoti muja se më sharlatan se Grenelli sepse, nuk vjen në territorin e Evropës. Sepse ju nëse thoni 2018, ata tani aktorët e njëjtë, aktorët e njëjtë me një farë forme projekti pak më ndryshe që po e çojnë përpara nga media deri tek diplomacia. Nuk do të ketë për popullin e Kosovës, nuk do të ketë sanksione, nuk është koha për të folur për pasoja. Alianca me Shtetin e Bashkuar të Amerikës. Jo vetëm që është e fort nga perspektiva e Kosovarëve, por ne jemi të gatshëm të kontribuojmë asa, se jemi dy vende të lira, të botës e lirë. A mendoni që jeni duke i kontribuar, zoti mua? Ne jemi duke i kontribuar. Unë e them, sa i përket interesave strategjike të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, të cilat i ki të thëna saktësisht në strategjinë e sigurisë të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, ne i zbatojmë ato pikë për pikë. Kemi një dallim në mënyrë se si e shohim Vučićin dhe Serbin. Kemi një dallim. Ka alternativë? Kemi një dallim. Unë besoj që alternativa është kjo. Ni të adresohet çështja e krizës aktuale në veri. Për ne nuk mund të ketë tërheqje të policisë nga ato komuna ose kryetar të komunave në çfarë do formë. Por derisa ka banda kriminale ose rrezikohen nga ta. Dikush menon që janë protestues, ne e dimë që ata s'kan qenë protestues. Ata kanë qenë banda fashiste. Po. Të rrezik tash më lejo. E dyta është zbatimi i tërsishëm i marrëveshjes së orit. A shumë çfarë po kërkojmë? Çka s'ka këtu që s'po kuptohet? Zbatimin e tërsishëm po kërkon dhe e treta, zbatimi i të gjitha marrëveshjeve që janë arritur në dialog që nga viti 2019. Se unë po dua ta nxjerr të vërtetën e përplasjes, nuk po e luaj rolin e zëdhënësit ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës zoti Muja që ta çarsoni gjë tjetër. A mendoni se ka zgjidhje apo po shkon drejt zgjedhjeve me një varforme edhe drejt kërkimit të një legitimiteti të ri.